Privatizimi i kompleksit sportiv Partizani nuk ka qenë një operacion i shpejt dhe i lehtë, siç kishte planifikuar familja Berisha. Për ta realizuar atë, kryeministri u mor në të gjithë mandatin e tij të qeverisë së parë, që filloi në shtatorin e vitit 2005. 4 vjet, gjatë të cilave ai përdori të gjithë levat e pushtetit të tij të pakufishëm, duke i vënë në dispozicion të dhëndrit të tij Amabër Maltezi, i cili do të ishte një nga përfituesit kryesor të privatizimit gjigant. Tre ministra të mbrojtjes, Fatmir Mediu, Gazmendo Keta dhe Arben Imami, e gjithë Ministria e Ekonomisë e udhëhequr nga Genc Ruli, Drejtoria e Përgjithshme e Hipotekës, drejtorët lokal dhe të përgjithshëm të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, i gjithë Këshilli i Ministrave për të votuar të paktën 3 VKM dhe një akt normativ, disa general dhe oficer të lartë të forcave të armatosura dhe 10 zyrtar publik, militant partie, të cilëve Berisha u kishte deleguar postet kryesore të administratës së tij. Për të përfunduar procedurat, Sali Berisha jo vetëm që u përfshi personalisht duke nënshkruar disa dokumenta, por gjithashtu përfshiu në një inspektim skandaloz zyrën antikorrupsion të kryeministrisë, të drejtuar në atë kohë nga Uert Bylykbashi, i cili sot shfaqet për krah Lulzimbashës si figura më e re dhe më e pastër e partisë së tij. Vet Lulzimbasha dha kontributin e tij bujar në procedurë dhe sapo u bë kryetari Bashkisë së Tiranës, 2 vjet pas përfundimit të privatizimit të tokës prej 26.000 metër katror të kompleksit Partizani, vuri vulën përfundimtare mbi aferën, duke dhënë leje për të ndërtuar mbi ato toka një seri kullash prej 120.000 metër katror, 35% të cilave janë në pronësi të familjes Berisha. I vetmi zyrtar i shtetit i guximshëm që është përpjekur të kundërshtojë këtë makinë lufte të bërë nga arroganca dhe abuzimi është ky njeri. Emri i tij është Vladimir Qiriazi, general brigade i forcave të armatosura shqiptare, me një kurrikul ushtarak në nivelin ndërkombëtar, i cili në atë kohë patën fatin e keq ta gjejnë në rolin e komandantit të komandës mbështetëse, që administron shumicën e pronave ushtarake dhe të cilat ministri i mbrojtjes kishte urdhëruar të nënshkruante kontratën e privatizimit të kompleksit Partizani me ish pronarët. Një general i ndershëm dhe skrupoloz, i cili me gjithë presionet dhe kërcënimet e marra, nuk pranoi kurrë të vinte në nënshkrimin e tij në procedurat e gjykuara të palishme, dhe për këtë arsye në fund Sali Berisha e largoi, duke zëvendësuar me një oficer tjetër të gatshëm për të bindur urdhrave dhe për të nënshkruar menjëherë dhe pa asnjë kundërshtim kontratën e privatizimit në favor të dhëndrit të tij. Një gest që do të ndihmoj atë të arrijë një karrierë të shkëlqyer dhe që do ta bëj atë të marrë dhe një vend në parlament si deputet i Partisë Demokratike. E mësuar me lakimin e procedurave dhe ligjeve sipas interesave të saj, në tetor të vitit 2005, qeveria Berisha e sapo emëruar nxitoi të filloi procedurën e privatizimit të kompleksit Partizani, por veprimi i parë ka qenë në kundërshtim me ligjin. Siç thuhet në këtë dokument, që nga 31 tetori 2005 me shkresën numër 280 fraksion 1, ministri i ekonomisë Genc Ruli propozon privatizimin e kompleksit Partizani dhe ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu me shkresë numër 9549 datë 14 nëntor 2005 pranon propozimin, edhe pse kompleksi Partizani në atë moment ishte akoma pjesë e të ashtu quajturit plan i përhapjes. Plani përhapjes është lista e pasurive dhe pronave ushtarake që Ministria e Mbrojtjes dhe Forcat e Armatosura me miratimin e Presidentit të Republikës ende konsiderojnë asete strategjike dhe privatizimi të cilave është ndaluar absolutisht. Fatmir Mediu, për të kënaqur Sali Berishën, bën sikur nuk e di dhe si ai dhe shumë zyrtar të tjerë të Ministrisë së Ekonomisë që insistojnë me procedurat për një privatizim që është ende i ndaluar ligjërisht. Në atë moment, Presidenti i Republikës, i cili ka të drejtën ekskluzive të autorizojë çdo modifikim të planit të përhapjes për të përjashtuar kompleksin Partizani, është Alfred Moisiu, i cili me sa duket nuk bie dakord të nënshkruajë.
është pikërisht për shkak të këtij bllokimi që procedura fillon të ngadalësohet dhe familja Berisha detyrohet të presë për gati 2 vjet deri në ardhjën e presidentit të ri të Republikës, Bamir Topi, i cili me shkresë numër 638 fraksion 2 dhe numër 638 fraksion 4 në 29 gusht të vitit 2007 heq kompleksin Partizani nga plani për hapjes, duke rihapur kështu rrugën për privatizim.